Një ekspedit mes një grupi mish ka përfunduar në tragedi, ekipi i përbër nga gazetari njërë Alfred Lela dhe disa alpinist janë rëzuar në një gremin në zonën e Munelës, në Gjegjan të Pukës. Për më shumë detaje, ne kemi në këto momente në lidhje të drejt për drejt gazetarin Ergjys Kavaja. Ergjys, të përshëndes, çfarë detaje të reja mund të na thuash nga kjo ngjarje? Po, faktikisht ashtu siç edhe ju e theksuat, kjo ngjarje është më shtyrë në një tragjedi. Pas disa orësh kërkimi është gjetur i vdekur, shtrasin të të smula i cili ka qenë së bashku me ekspeditën, me alpinistët amator, të cilët kanë qenë festuar në malin e Munelës. Fatkeqësisht ai është gjetur i vdekur pas disa orë kërkimesh, pak një faktikisht është konfirmuar edhe nga ana e pranë policisë së Shkodrës, të cilët kanë konfirmuar që trupi i ndosmulajt është gjetur i vdekur në momentin kur trupat e kërkim shpëtimit kanë shkuar në zonë e Munelës, në zonën e Gjegjanit në Pukë. Ajo çfarë kemi arritur të mësojmë është fakti që ndosmulaj ka marrë një plagë në kokë që ka rezultuar fatale për fatin e këtij shtetësi i cili ka qenë së bashku me personat e tjerë në këtë ngjarje. Ngjarja e cila u regjistruar gjatë pas ditësh ku një ekspedit i grupi miq ka përfunduar në një tragjedi, ekipi i përbër nga gazetari Alfred Lela, i cili nuk ka rrezik për jetën si pasojë e dëmtimeve, nga shtetasi Ilir Shyti, një pyesh, operatori Gisel Dolani dhe Doriel Malaj, të cilët kanë qënë në pasit në kësaj të ente janë rëzuar, e duke rënë e ju merë për shkak të suisë të fort dhe të borës dhe erës dhe për pasoj ka unë për jetën shtetasi Mulaj, në këtë tragedi që regjistrohet në zonën e Munelës, në zonën e Pukës. Si se këtoa pak më sipër, Mulaj ka marrë plak të rënda në kokë, dhe këta trupi ti është gjetur pas disa orë kërkimesh, pasi ishte i zhdukur, nuk di asgjë për fatin e ti. Kërko që sa i përket për gjendjen shëndetësore të katër personave tjerë, Ilir Shkryti, inxhinier pyesh, është në gjendje të prond, ndërsa tre tjerët, me syre dhe gazetari Alfred Lela, janë jashtë rrezikut për jetën. Faktën nga kontaktet që unë kam pasur edhe me ekipet e shëndetësore në zonë, ajo çfarë mund të themi është fakti që nga ana tjetër duhet pranuar se personat e tjerë nuk është se kanë rrezikshmëri për jetën. Pra, përveç shëndetësit ndotë smulaj, i cili ka humbur jetën, si pasojë kësaj tragjedie në zonën e Munelës, në Gjegjan të Pukës, shtetasi Ilir Shyti është në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërkohë që personat e tjerë janë jashtë rrezikut për jetën. Mirë Ergjys, falenderoj për të gjitha detajet që përcolle në studio për këtë ngjarje të rëndë.